mesaje po ashtu nga Beogradi që thot ne ja kemi bërë shumë të qartë Prishtinës se ne i kundërshtojmë veprimet e qeverisë Kurti. Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken ka qenë po ashtu shumë i qartë se do të ketë pasoja në marrëdhëniet me Prishtinën. Në çfarë niveli sipas juve është raporti Kosovë-Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht? Kosova është nën sanksionet e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe nuk kemi qysh me e përshkru ma situatën, pas që e në sankcione. Lista e shteteve që SBA i ka në sankcione nuk është dhashe madhe. Fatkeqësisht nuk i bën der Kosovës të qenit në atë list. Nuk i bën der që kryeministri i Republikës shkon në forumën ndërkombëtare edhe mundohet të argumentoj se si Amerika është e padrejt karshi sankcioneve që ne ka vendos. Atërish nuk i bën der Kosovës deklaratat për sekretarin Blinken, por kjo është mënyra se si kryeministri aktual ka vendosur sa qeveris vendin, edhe ka vendosur sa drejtoj vendin. Tash, duhet që ne si shoqëni të tregojmë nëse e duam këtë drejtim apo jo, nëse e duam këtë orientim apo jo. Ndoshta edhe mund të na dal mirë, ku e diun, ndoshta edhe mund të dal mirë që të mos jemi mos gjykohet në parim. T'ja kthejmë kokën Amerikën, po ne të mos koordinohemi me Amerikën, edhe gjojmë ndaj partner tjetër, ndaj kon. Me nëjë qoshet botës. Por, duke e njoftur këtë qëshli, duke e ditur mirë njojen që kanë dhe Shtetë Bashkumet Amerikës për shkak të rolit fundamental të Shtetë Bashkumet Amerikës në lirinë dhe pavarësin që ne e gëzojmë, kjo duket një loj, një loj transformimi shumë i madhë, i cili nuk besoj që është rezultati sentimenti shëshorë. Unë nuk besoj që në parim shëshia kosovare pajtohet me politikanët të cilët nuk koordinohen me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo do të ketë pasojë, unë besoj që mirë bëri Alianca për Armërinë e Kosovës, që cilë zotja Radinaj që nisi mocionin e mosbesimit. Duhet që natyrisht dy partit tjera opozitare me do e mos t'i bashkohen në këtë mocionin e mosbesimit. Ka dalë në konferencë për medje. Ato deshët të kthejem pak më vonë në qështjen interne politike, po sa të flasim në fotografit madhe që ta përkthej drejt për drejt, big picture, lidhën me raportin në Kosovë-Shtetet e Bashkuara. Ne jemi një shoqëri e cila deri para 2-3 vjetë, 4 vjetë, jemi shqetësu për mënyrën qysh na prezenton ministri jashtë të mënyrit, a kema din me folë, as din me folë. Për mënyrë, nëse ju kujtohet, sa shumë kemi jemi marë me Abdullah Hotin, me Skender Hysenin, me ministra tonë, nëse kur përshkojnë takim me këta ndërkombëtarët, apo din me folë anglisht ajo. Së të kënë një kryeministër i cili ka marrë sankcione prej Shtetit Bashkuar të Amerikës. Edhe shkon në konferencë ndërkombëtare dhe thot, po, thot, nuk friksohem, thot, prej sankcioneve, jam i shqetësum, po s'jam i friksum. Për post Defender 23, Amerika thot është e pa drejtë. Cili është për post Defender 23 sankcione? Apo është kjo është fillimi? Sankcion shumë i fuqishëm, është sankcion të e për i madhë, nuk e kuptoj si një ministër i mbrojtjes, një ministër i FSK-s, vazhdon me qenë ministër për deri sa është përjashtuar FSK-ja nga Defender, nga ushtrimi më i madhë. Që është dashën dojtë për erë të parë Balkanë dhe ato për erë të parë. Delja dhe gënjen publikun.